E kthyer tashmë në një traditë, në Dajç Bregu i Bunës në Shkodër, është organizuar festa e migrantëve. Ky organizim është i përvitshëm nën kujdesin e famullisë së Dajçit dhe të famulltarit Gjovalin Simoni. Në fjalën e tij, Simoni u shpreh për largimin masiv të banorëve që ka prekur zonën prej vitesh. E kjo festë në fakt ka lindë nga dëshira, në formë edhe nga mirënjohja për kontributin, sakrificën, mundin që këto persona kanë dhënë për këtë vend. Falë kontributit tyre, mund të themi se një pjesë e mirë e investimeve, qoftë në shtëpia, qoftë në vende publike, është një plagë e madhe, mund të themi, për vendin, sepse gjatë vitit e vemre më shumë, sidomos mujt e dimrit, zona metet e shkret. Largimi është masiv, edhe kjo është një ndër plagë që po vonë vuan vendi ynë, si me thanë, por edhe marë shoqëria. Falë Zotit janë këto mujë që ato kthehen, japin një farë gjallëriet edhe përpiqen që të mbajnë kontaktin, lidhjen me familjarët në vendin e tyre. Ndërkohë, emigrantët shumë të ardhur me pushime apo edhe ata që tashmë të rikthyer përfundimisht në vend lindje, tregojnë se kjo fest është mjaft e pëlqyer prej tyre. Asnjë mungesë edhe një minus për popullin e Dajçit, edhe zona tjera, çdo katon, Shirzi, Mushami, Daragjati, Pentari, çdo katon ka mungesën e migrantëve. Ashtu i për nuk e di pse, por është negativ, minus. Kjo fest organizohet pikërisht për ju, besoj se është i kënaqësi. Po më se e kanë organizuar e ardhë në të. Në si e madhe për shumë njërë që më lidhe në këtë dhanë në vetë shajtë. Vetë fakt nuk jam për i kësaj zone, vi për i marësis madhe, se të jam ladhër në këto krahina, në zonë në shqirëshit, e në si e madhe në fanë. Do, ju jetoni jashtë apo këtu? Ju jetoni në Itali. Që ke vendosur të shkoni në Itali? Ha, pyetje e vështirë, që pse kam vendosur të ikni në Itali. Kena ikni në Itali si tam shqiptar. Festa e emigrantëve solli përpara të pranishmëve një larmi të gjerë performancësh me muzikë, interpretime e humor. Në famullinë e Dajçit të Bregut të Bunës, kjo fest synon të bashkojë të gjithë banorët e zonës në një atmosferë të gëzueshme.